Përshëndetje, jemi në lëndë ngjyrë shqipe, klasa e dytë. Tema është si të mësojmë me anë të kompjuterit. Kompjuterit, kemi folur edhe temat para artëse fëmi. Kompjuteri, ajo pajisje elektronike, shumë e përdorshme në jetën e përditshme. Gjithnjë dhe më shumë, po bëhet mjet i domosdoshëm për punët të ndryshme në jetën tonë të përditshme. Për sëritim pjesët përbërse të kompjuterit, fillojmë. Njësia qëndrore, truri i thonë ndryshe. Pse? Sepse në të ruhen të gjitha materialet që ne punojmë në kompjuter. Pikërisht e njësia qëndrore instalohen programit të ndryshme të cilat në ndihmojnë për të kryer punët tona. Ekrani. Ekrani është ajo pjesë e kompjuterit që na paraqit pamjen e punëve tona. Pikërisht, ne punojmë duke e parë atë çfarë bëjmë dhe çfarë do vazhdojmë të bëjmë nëpërmjet ekranit. Tastiera, një tjetër pjesë e kompjuterit. Tastiera fëmijë merr fjalën nga emri tastë, është e përbërë nga shumë tasta. Secila prej tyre ka një shkronjë ose një simbol të caktuar. Veprime nëpërmjet tastierës, ne mund të kryejmë veprime mbledhje-zbritje, shkruajmë tekste të ndryshme, ekzekutojmë komanda të ndryshme. Ju kam thënë në mësimet e kaluara, janë shumë njerëz specialistë të kompjuterit të cilët nuk e përdorin fare mouse-in për ekzekutimin e komandave. Po pikërisht nëpërmjet tastierës, ata vënë në punë programe të ndryshme dhe kryejnë punët e tyre. Mouse-i, një tjetër pjesë e kompjuterit, i cili funksionin e tij kryesor ka ekzekutimin e komandave. Nëpërmjet mouse-it ne hapim programe të ndryshme, ekzekutojmë komanda të ndryshme, fëmijë lëvizim në tastierën nga një resht e reshti tjetër, pikërisht nëpërmjet mouse-it. Këto janë pjesët kryesore ose pjesët përbërse të kompjuterit. Sikur njëra prej tyre të mungonte, do ta kishim të pamundur punën në kompjuter. Vazhdojmë. Do flasim pikërisht, është dhe tema e mësimit, si ta përdorim kompjuterin në mësim për të kryer detyrat tona të ndryshme. Në lidhje me këtë, ju kam sjell një situatë. E lexojmë së bashku, unë këtu dhe ju nga shtëpia, dhe në përpjet kësaj situate, ne do shohim disa role si na ndihmon në kompjuteri për të kryer detyrat tona. Atëherë, jemi në orën e matematikës. Do të punojmë një projekt. Tema është njësi të matëse, historiku i tyre. Edhe pse të biblioteka e shtëpisime ka shumë libra dhe enciklopedi, informacionin që më duhej për projektin nuk e gjeta të plot. Për këtë, i kërkova ndihmë motrës më të madhe. Të dy së bashku nga kompjuteri shtëpis, kërkuam në internet. Informacioni ishte pa fund. Motra më ndihmoi të zgjidhja informacionin që lidhej pikërisht me temën e projektit. Gjatë kërkimit në internet, më ra në sy se paralel me informacionin që ne kërkonim, na hapeshin adresa interneti me informacione jo të përshtatshme për moshën tonë. Nëse unë nuk do të kisha ndihmën e motrës, nuk do të mundesha të mbaroja punë shpejt dhe në rastin më të keq, do të ngatrohesha duke kërkuar. Nga kjo ditë, nxora një mësim. Në internet, informacioni është i pafund, por ne fëmijët nuk mund të orientohemi drejt dhe shpejt në marrjen e këtij informacioni. Atëherë, që ky voglush të orientohej drejt dhe të merrte saktë informacionin që ati i duhej, kujt i kërkoi ndihmë? I kërkoi ndihmë motrës së tij. Motra e tij më e madhe dhe kështë shumë njohuri në lidhje me përdorimin e kompjuterit dhe lundrimit në internet. Lundrimit në internet, e kujtojmë fëmijët çdo të thotë, të kërkojmë në internet. Mirë, atëherë e lexuam si situatë. Për çfarë flitej? Kush ishte personazhi kryesor? Kush na i ka treguar këtë ndodhi? Një voglush, moshatari juaj. Kishin një projekt në shkollë.
Çfarë temë kishte projekti? Njësitë matëse historiku i tyre është pikërisht në matematikë. Çfarë kuptoj me njësitë matëse fëmi? Ne kryejmë matje të ndryshme, i rikujtojmë pak çfarë matje kryeni ju. Matjen e gjatësisë, matjen e masës, matjen e kohës, matjen e temperaturës, matjen e vëllimit dhe të tjera. Pikërisht, këto matje kanë njësitë e tyre të matjes. Për këtë ishte do bëni një kërkim voglushët për të nxjerrë vetë ose për të shkruar rreth historiku të këtyre njësive matëse. Mirë, njësi të matëse, po përmëndim të ikë disa matje. Njësi të matëse të masës, kush janë? Gram, kilogram dhe një njësi me e vogël, miligram. Njësi të matëse të gjatësis, milimetr, centimetr, metr, kilometr e të tjera. Njësi të matëse të vëllimit, të lëngjeve, vëllimit të lëngjeve. Liter, mililiter dhe të tjera njësi. Njësi të matëse të kohës fëmi, sekonda, ora, minuta. Njësi të matëse të temperaturave, gradë, gradë Celsius. Mirë, vazhdojmë. Çfarë kuptojmë me historiku i njësive matëse? Pikërisht, këtu për që ndrohej puna të ky projekt. Ata do të shkruanin, do të merrin shënime dhe njohuri rreth historikut. Historiku, sa ju vjen, dëgjoni këtë fjalë fëmi, në mendje na vjen e shkuara, që kur janë shpikur këto njësi, kur e kanë fillesën e përdorimit të tyre këto njësi matëse. Ja pra ky është historiku. Këtë po kërkon të ai voglush në kompjuter. Shumë libra keni ju nëpër shtëpi tuaja. Kështu tregon edhe e voglushi në historinë e tij, edhe enciklopedi, po jo gjithçka duhet mund ta gjejmë në fëmijët e bibliotekat tona. Për këtë na vinë në ndihmë bibliotekat e qyteteve dhe ajo bibliotekë e madhe të cilën ju mund ta keni brenda në shtëpinë tuaj është pikërisht kërkimi në internet nëpërmjet kompjuterit. Mirë, po vetëm kaq do bënte voglushi, vetëm do kërkonte në internet? Jo, ai edhe do të shkruante, edhe do punonte. Ku do të shkruante projektin? Mësuesja ja u kërkoi të punonin në kompjuter, të mësonin të shtypnin disa rreshta ose edhe një paragraf informacione të shkurtra fëmi, pikërisht në kompjuter, të përdornin kompjuterin. Ja pra përse do t'i vinte në punë, edhe për të shkruar informacionin. Tjetër, përveç se ata do gjenin informacion për historikun, do t'a shoqëronin edhe me foto. Këto foto, fëmi, fotografit, do t'i gjenin pikërisht në internet. Ose, është një ikonë, është një adresë brënda tek programet e kompjuterit fëmi, e cila ka foto të ndryshme dhe duke zgjedhur foton të përshtatshme për temën që ti do të pregatitësh, ja pra e shoqëron atë shkrim ose atë temë projekti edhe me foton e përshtatshme. Ja dhe një tjetër vlerë e kompjuterit na ndihmon që ti marrim dhe ti ngjitim, ti vendosim shpejt fotot atje ku duam ne. Në mes të tekstit, në anët të tekstit, në fund të tekstit, në një faqe të re. Në përmjet kompjuterit fëmi, ne nuk bëjmë vetëm kaq. Këto foto edhe mund t'i përpunojmë. Gjdo të thot t'i përpunojmë. T'i zmadojmë. T'i ndryshojmë ngjyrën. T'i bëjmë me dritije. Njerëzit kanë preferenca të ndryshme. Pra, punët e projektit këtë kanë si qëllim. Që ju të shprehni ide të tuaja. Ide të tuaja mund të jenë edhe tek pamja vizive të ndryshme, dhe sigurisht që janë. Tjetër, përveç marrjes informacioneve, për çfarë tjetër e përdorim kompjuterin? Janë pikërisht këto që unë përmenda deri tani, por ka dhe një përdorim tjetër. Nëse ju kujtohet, në mësimet e kaluara, kemi folur për pjesët përbërse të kompjuterit. Dhe mësuesja ju ka folur dhe për disa pjesë, pajisje të jashme i kam quajtur, pra që
i lidhi me kompjuterin në përmjet fishave. Cilat ishin ato? I kujtojmë? Ishte printeri. Përse në ndihmon e printeri? Pasi e kemi përfunduar punën tonë në kompjuter, i kemi shkrojtur, kemi vendosur fotot, i kemi dhënë efekte të ndryshme tekstit, titullin, mund ta bëjmë me një tjetër ngjyrë, mund ta bëjmë më të theksuar dhe të nënvizuar, ndryshojmë shkrimet edhe brenda tekstit. Kjo varet nga dëshirat dhe preferencat e gjithë secilit. Dhe kur në fund e kemi mbaruar materialin së shtypur i fëmijës së shkruari dhe së rregulluari, atëherë na duhet ta nxjerrim në letër. Dhe pikërisht është printeri ajo pajisje që na ndihmon për ta nxjerrë këtë material të shtypur në letër. Dhe më pas, ju e keni materialin të gatshëm, punën tuaj e keni të gatshme në letër dhe shkoni e prezantoni në shkollë përpara shokëve dhe shoqeve. Po jo vetëm kaq fëmijë, edhe një mënyrë tjetër, ju ka rastisur dhe keni parë në përshkollat tuaja që mësuset në tema të caktuara, jo në çdo temë mësimi, por në tema të caktuara dhe sidomos gjatë projekteve, bëjnë prezantime në PowerPoint, prezantime në një ekran të madh me projektor. Pajisja, e cila bën të mundur shfaqjen e informacionit nga kompjuteri tek një pjesë e bardhë tek tabela juaj. Nuk e di si e keni bërë prezantimin, po kështu bëhen ato në përgjithësi. Kjo pajisje quhet projektor. Pra, printeri na shërbente për ta nxjerrë informacionin, për ta shtypur në letër dhe ju ta merrni në dorë, kurse projektori shërben kur këtë punë që ju keni bërë gati, doni ta prezantoni para shokëve tuaj në pamje të tillë. Pra, ti jeni përpara një monitori. Pikërisht, pra, është projektori ai që e mundëson këtë prezantim. Por, projektori i lidhur me kompjuterin. Baza është kompjuteri, fëmijë. Informacioni juaj, puna juaj është në kompjuter. E shikoni, sa shumë ju erdhi në ndihmë. Ja, pra, për të pregatitur një punë ndryshe nga herët e tjera, shiko sa shumë ju vjen në ndihmë kompjuteri. Vazhdoj. Çfarë informacioni mendoni se mund të gjeni në lidhje me shkollën në kompjuter, në internet? Përveç informacioneve që ju krijojnë në projekt, ju kërkojnë ndjes, ju kërkojnë mësuesët në projekte të ndryshme. Çfarë informacion tjetër ju mund të gjeni për shkollat? Dikush, një fëmijë do ndroj qytet dhe si rezultat do ndroj dhe shkollë. Pikërisht, duke hyrë në internet në adresat të caktuara fëmijë, ju, prindri tuaj, lexojnë të dhënat informacionet për shkollat ku do t'ju çojnë dhe pastaj vendosin se te cila shkollë do t'ju çojnë. Ja pra, na jep në përmjet këti kërkimi, ne mundemi të marim informacione edhe për shkollat në përgjithësi. Informacione për qytetet, ose kini një projekt tjetër në lidhje me një statistikë, do bëni një mini studim të vogël. Shumë informacione i gjeni aty. Ja, këto janë disa të dhëna që ju mund të merrni nga interneti në përmjet kompjuterit, të dhëna që duhen për shkollën. Mirë tjetër. Si mendoni se është me lehtë, ta lexoni një prallë në libër, apo ta lexoni atë në internet? Si e mendoni, fëmijë? Unë e di që ju nga entuziazmi do kërkoni në internet, sepse kështu ju kërkoni dhe mamave, prindërve tuaj. Por, ju garantoj që është shumë më e bukur kur ju e lexoni në libër, në revistë direkt. Sepse, përveç gjitha tyre të mirave që ka përdorimi kompjuterit dhe navigimi ose lundrimi në internet, janë dhe ato të metat shëndetësore që kemi thënë, nëse ju do qëndroni gjatë, leximi i prallë ju do një kohë pak më të gjatë. Nëse ju do qëndroni gjatë, para monitorit, para ekranit, sytë tuaj do dëmtohen. Ajo drita e ekranit, për një kohë të gjatë, përballë syve tuaja, është e dëmshme.
bëhet e dëmshme, ja pra. Edhe pjesë të tjera të trupit, kemi thënë, nëse nuk zbatojmë ato regulat e qëndrimit para kompjuterit, do të fillojnë të kenë efektet negative në pjesët e trupit tonë. Atëherë, këshilla është, shumë më mirë, ti merrni librat e prallave dhe ti lexoni vetë, direkt ashtu në libër ose në revistë. Çfarë lojë të pëlqen të luash në kompjuter? Përshkruaje atë. Pikën e fundit, unë kam menduar t'ja u jap detyrë shtëpie. Të gjithë fëmijët kini lojra tuaja të preferuara, e pa diskutuar. Të gjithë ju i shkarkoni vetë, edhe i shkarkoni. Edhe luani me to. Kjo është e përgjithshme tek të gjithë fëmijët. Atëherë, njërën lojë, cilën kini më të preferuar, më të pëlqyerën tuaj, shkruajeni në fletore dhe bëni një përshkrim të saj. Ne kemi mësuar për përshkrimin, t'ja kujtoj pak hapat shpejt-shpejt. Emrin e lojës. Personazhet e saj. Zhvillimin e lojës me pak, me 3-4 fjali, jo më shumë. Dhe në fund, përshtypjet pse të pëlqen kjo lojë. Ja pra, ky është një përshkrim i lojës suaj të preferuar. Kjo do jetë dhe detyra juaj e shtëpisë. Duke dhënë detyrën në shtëpisë, kemi erdhur në fund të mësimit. I rikujtojmë çfarë thamë. I rikujtojmë shkurt. Pra, kompjuteri në ditët e sotme është shumë i përdorshëm në jetën e përditshme. Ai na ndihmon për kryerjen e shumë detyrave, po dhe për kryerjen e disa detyrave në shkollë. Si na ndihmoi? Nëpërmjet kompjuterit, pra pikërisht atje ne shtypim informacionin ose shkruani një vjerë, shkruani një tregim, shkruani një informacion që do t'ju duhet. Merni, nxirrni dhe përpunoni fotot, përpunoni shkrimin. Dhe tjetra, ju hyni në internet dhe nga interneti pastaj merni informacion edhe më të zgjeruar. Kujdes, qëndrimi shumë kohë para internetit ju dëmton shëndetin. Mirë, po vim në fund, jemi në fund të mësimit. Ju falenderoj që ju kisha pjesë, miru pafshim.